Rrugtimin evropian të Republikës Maqedonisë së Veriut, unë mendoj se askush nuk mund ta pengoj. Për arsye se kjo është dëshirë e qytetarëve, është përcaktim i qytetarëve në numër të konsiderueshëm, në përqindje të konsiderueshme dhe se të gjitha partitë politike, të paktën deklarativisht, të gjithë janë deklaruar se jemi për Bashkimin Evropian. Edhe tash nuk mund të mbetemi peng i disa partive minore, si që është Levica, si që është Partia Baçevit, të cilat hapur kanë agenda anti-evropiane, anti-përëndimore e me orientim të hapur drejt lindjes. Ne nuk mundem të mbetemi peng i tyre, ne kemi për bërç, e kemi për obligim që qyetarve tonë të sigurojmë të arme më të mirë. Si i komentoni protestat e dhënshme që përmbështeten edhe nga opozita maqedonase? Po, drejta e protestës është garantuar me kushtetut, po asesi nuk duhet të eskaloj situata, asesi nuk duhet të manifestohet dhe dhunë, aq më tepër në këtë kohë të rëndësishme për ne, për shoqërinë tonë, për vendin tonë, ku jemi në momente të rëndësishme, kemi një propozim të mirë dhe në këtë propozim po garantohet një herë për gjithmonë në gjuha maqedonase si gjuhë zyrtare në Bashkimin Evropian, por fatkeqësisht në karrierën time politike nuk kam parë më tepër spekulime, më tepër lajme dhe të rreme, më tepër propagandë partijake se sa asnjëherë më parë. Qytetarëve duhet drejt me sinqeritet, me maturi të spjegohet për mbajtja e propozimit, do duhet diskutimet të vazhdojnë në mënyrë konstruktive, leti qasemi kësaj çështje e për arsye se bëhet fjalë për të ardhmen e gjeneratave të ardhshme, për të ardhmen e vendit ton, e jo kush do të fitoj në zgjedhjet e ardhshme. Zaten burr shtetasit dallohen me këtë qasje që të mendojnë për të ardhmen edhe për perspektivën e gjeneratave të ardhshme. Prandaj më duhet të them, të theksoj e tri përsëris se na duhet qetësi, na duhet maturi, na duhet konstruktivitet, na duhet me koka të ftohta edhe me argumente të analizojmë gjithë këtë propozim dhe mos të bëhemi prej një debati emocional, mos të fryhemi një debati emocional e pa mbështetur në argumente, po përkundrazi na duhet një debat racional, na duhet një debat i mbështetur në argumente dhe në fakte e në atë që ka përmbahet konkretisht edhe në propozimin e fundit që e kemi këtu paranesh. Prandaj bëj thirrje gjitha partive politike edhe organizatorëve të protestës që përmbahen nga dhuna dhe njëkohësisht me kokat të ftohta nëpërmjet një qasjeje konstruktive me argumente të diskutojmë për propozimet e fundit. A mund të kalojnë në incidente më të mëdha këto protesta? Unë uroj që mos të ketë incidente, nuk dua që të ketë incidente, nuk ka arsye për të patur incidente. Aq më tepër, kur gjitha partitë politike kryesore në vend deklarohemi se jemi për të arritur këtë qëllim strategjik, këtë interes strategjik, si që është antarësimi në Bashkimin Evropian. Pra, para vete kemi edhe një kornisë negociuese e cila e garanton përdorimin zyrtar të gjuhës maqedonase, me miratimin e të njëjtës, me njëherë do të nënshkruhet për Frontexun, me Frontexin marveshja e parë në gjuhën maqedonase, dhe nuk ka nevoj për shpekulime, lajme të rejme se gjoja ndonje e keqe për ndodhë vendit. Mos të harrojmë, me të njëjtin diskurs, po me një intensitet më të vogël. Jemi përballur edhe më herët gjatë nënshkrimit marrëveshjes Prespës. Sot jemi disa vite më vonë. A i ka ndodhur ndonjë e keqe Republikës Maqedonisë së Veriut? Sigurisht se jo, po i ka ndodhur shumë gjëra të mira. Jemi vend antar i NATO-s, kemi siguri, kemi stabilitet, edhe në këto rrethana kur në Ukrainë zhvillohet luftë dhe kemi një agresion të hapur ushtarak rus. Prandaj, mendoj se do duhet debatin dhe diskursin të zhvendosin në nivele racionale, mendojmë për të ardhmen e vendin tonë dhe me koka të ftohta, me qetësi e maturi të diskutojmë.